Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel 19 apo Grendel Shtrasë 19 në Luzern, Zvicër. Dhe japim sim online në Matematikë. E kem ditën e ajtë dhe qershor 2021. Dhe jem këtu te analizat statistikore a shpërndarja normale. Shpërndarja normale dhe do të vazhdojmë këtu me këtë temë. Tani cilat vlera në kanë metë me i kalkulu, në kanë metë 99.73%, do e kalkulujem dhe ketë, dhe pastaj do këthejmë të ato vlerat 6%, 70%, edhe 68.27%. Pse 68.27% aty do të tjenë orientu më shumë ka sigma, janë ato tri vlerat. Sigma 1, këto minus 1 sigma plus 1 sigma, pastaj janë sigma 2 dhe sigma 3. Tani, nëse dojmë unë me shtu edhe sigma 1, 2, 3 për të një anshmen, pse jo, mund me qenë interesant, është e shumë do një. Në dhe të tamë, dhe të këtu me shkru, sigma e një anshme, dhe të një, i bjen na 0.84%, sigma 2 i bjen pastaj 97%, sigma 2 97%, pik 7 2, po mirë është kjo, dhe sigma 3. Do të mund të kryojmë dhe këto vlera për pjesën e me poshta të dyja anët, e kemë këto, dhe e shkrujmë këto të dyja anët të një anëshmja. Se di e do shta ma bon dikur përdoret kjo pastaj si referencë, por aja është diçka tjetër. A zakonisht matematikë me në ndryshim thjeshtë, do njëherë përdojrë të e si referencë, por asë i djetë kur këtë një gjera. E bro, të dy anët, një anëshme. Shkojmë këto, einseitig, dhe më në shqip, einseitig, vjen, e një anëshme. E shkojmë këto, një anëshme. Vë dhe thët e një anëshme. A e shkruti kur më pasë, po s'po du me më levis këto këpare ekrani. E rëgjim këto 99.73%. 99.73% të një anshme, që i bjenë, sa është distanca deri të 100%. E marim këto 100 minus 99.73%. Dhe kjo i bjenë 0.27 i bjena këtë rasta 0.27%, asë 1% nuk është. A nëse, si shambullë, në duhet pa tjetër me orientu të një dy anshme, a i marim këtu 27% që në ndajmë në dy vene, dhe kemi këtu 0.27%, jo 27%, po 0.27%, shkrujmë në të dy anë 0.27%, ja, dhe këtu bashkë këna 4, 0.54, dhe të shkrujmë këtu 100% minus 0.54%, i bjen 99.46%, dhe të këtu kemi 99.46%. Nësë shumë nështë, kemi një listë vetëm për të dy anshmen, dhe pas ta e shkojmë të lista të dy anshmes, në shikojmë aty, qka për thot lista të dy anshme? Për thot që në rastin e një konfidencë për 99.46%, sigma është 2.72, këtu. My e kemë në mes, 175, plus my 175, plus dhe thëtë 2.782 multiplikuar me sigma. Dhe këtu my minus 2.782 multiplikuar me sigma. Dhe këtu e kemë my plus 2.782 multiplikuar me sigma, që i bjena dhe thëtë
mu barazë dhe 175 dhe sigma barazë dhe 10. 175 plus 2.72 multiplikuar me 10. Ja, dhe thot, e më të shprejmë në këtë njërë, ha 100 plus 2.78, jo, edhe jërë. Dhe thot, e këtë, kjo është 175 plus 27.82. E bro, 175 plus 27.82, bja 202.82, ha, dhe thot shprejmë. A, që një, në një, çka di, në një fshatë, 99.7% të gjithë banorve, po ati fshati, janë 202.82 santina, me, dhe thot, me gjatësit e trupit, dhe me pak. A, dhe thot, nga këtu, më pak, dhe i rritë 202 këto, 202. .82, ndërsa këtu e kemi 99.46%, do të thotë këtu duhet edhe me kalkulu këtë far untergrenze, do të thotë kufirin e poshtë. Që i bjen këtë rast 175 minus 27.82. 147.98. A do të thotë këtu poshtë premin në mënyrën 99.46% të gjithë banorëve të atij fshati, thëta, gjatësia trupit tyre është 147.8 e deri të sa 202.82. 202.82. Mirë. Ne shkrymë këto my plus 2.782 multiplikuar me sigma. Mirë.